qartë. Pra, në parim, në konferencën e kryetarëve ora dakord, ushtrohet e drejta e opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore, duke filluar në këtë sesion parlamentar me ngritjen e dy komisioneve hetimore që urrëzuan në 12 tetor, duke u tërhequr nga vendimet e seancës. Të ngrihet me vendim të kuvendit një nën komision për reforma që përbëhet nga 4 anëtar, 2 nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, 2 nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Ky nën komision është përgjegjës për diskutimin, shqyrtimin e paketave ligjore, reformave dhe ligjeve që kërkojnë shumicë cilësuar apo ligjeve që kërkojnë gjithë përfshirje. Përfshir ligjet që janë të nevojshme për procesin e integrimit Europian. Komisioni merr vendimet me konsensusin e të gjithë anëtarëve dhe më pas I kalon aktet e dakordsuara për shqyrtim apo miratim në seancën plenare. Pika e tretë, konferenca e kryetarëve me propozimin e përfaqësuesve të opozitës miraton një kalendar konkret për shqyrtimin e diskutimin, votimin e ligjeve të propozuara nga deputetët. Kryetaria e kuvendit kujdeset që komisionet parlamentare të zbatojnë kalendarin konkret miratuar nga konferenca e kryetarëve. Do të punohet për projekt vendime gjatë ditës dhe më pas do të ketë nesër në orën 13:30 një tjetër mbledhje të konferencës së kryetarëve. Dhe më pas nesër pritet të materializohet zyrtarisht. Okej, zoti Bumçi, filloj me ju për një opinion të përgjithshëm, filloj me pyetjen time të parë. A është dakordësia e sot me mesmaqërancës dhe opozitës një tërheqje e opozitës e cila për 5 muaj me radhë mund themi bëri një betejë për 8 komisione në fakt hetimore dhe sot mori vetëm 2 komisione? Ambasadori Bashkimit Evropian tha një fjalë në deklaratën përpara takimit, dje. Duhet të reflektohet realiteti politik. Ktu qëndron e vetmja e vërtetë që ka sjellë këtë ndryshim, realiteti politik. Ka një opozitë Shqipëria, u tentuan ta vrasin, kryetari ishi burgosur, si në Rusi dhe në Bielorusi, I burgosur. Një partije që është marrë emrin, është mohuar çdo e drejtë në parlament, nga Rama, McGonigal dhe shokët e tyre. Dhe kjo histori turpi në mes të Europës, është bërë një vendi antar të NATO-s, një vendi kandidat për bashkimin Europian, për të vrarë opozitën dhe vazhdon projekti, po pa tjetër, gjërat kanë ndryshuar. Kjo deklaratë ambasadorit BE-s, të njohim realitetin politik, kjo e solli këtë gjë, dhe kjo realitet ndodhi fal kësaj shoqërie, është merit e demokratëve, opozitarëve dhe çdo qytetari I lirë që në këto 2 vite e gjysëm ku u godit, u kërcënua me të tjerë që bënin indiferentin, me të tjerë që pragmatistin dhe në shoqëri të varfër nuk I vej faj, sot thanë që këtu ka një opozitë dhe nuk mund të mbyllin më sytë. Dhe është fal kësaj qendrese që filloi me zgjedhjet, ku ne garuam kushtet pa imagjinueshme dhe morëm 38%, vijoj me betejën parlament që u bashkua grupi, një betejë 5 mujore që u bë lajm botror, dhe me 20 shkurtin, me kryetarin e burgosur, dhe me gjithçka që u bë, çfarë I parapriu 20 shkurtit, ajo është një ngjarje po aq e madhe sa 20 shkurti I 91-shit për një ngjarje demokratike. Ky realitet nuk fshihet dot më. Rama nuk donte as të ekzistonim ne, as të ekzistonim. Prandaj është në burg kryetari I opozitës. Ky është realiteti kryesor, ka dhe zhvillime të tjera, por besoj që do I prekim. Kjo është ngjarja kryesore që ne rezistuam si një blok I madh, I rezistuam projektit për ta vrarë dhe erdhi një moment që nuk kishin çfarë bënin tjetër. Pra ju thoni arritja e parë dhe kryesore është që ne njihemi si opozitë tani nga Rama dhe nga përfaqësuesit ndërkombëtar. Demokratik është ti një kundërshtarin dhe nuk e vret. Se opozitë është e natyrshme, çdo shoqëri prodhon opozitë. Por ti, o e fut në burg, o e vret, o e nështron forma tjera, dhe këtu bë projekti për ta vrarë, dhe nuk e vranë dot, por është sot një shumicë e madhe. E dyta dhe po e që t'i japë mundësi dhe tjerëve, kjo është lajmi kryesor, të reflektojmë realitetin, dhe realiteti nuk e donte Rama këtë realitet, nuk e donte McGonigal, dhe as kusht tjetër që bëri të heshtur në indiferentin. Po kush e donte? Shoqëria shqiptare mbajti gjallë opozitën. Kush e mbajti gjallë? Jo, kush kërkon tani të njëjtë realiteti? Vetëm përfaqësuesi Bashkimit Evropian. Rama është detyruar nga qytetarët shqiptar dhe partnerët tanë, duke parë këtë realitet që nuk e mohojnë dot. Dhe po shtoj dhe elementin e dytë, rënja e fasadës Ramës. Të njëjtën të drejtat opozitës parlament e kemi në raportin e Bashkimit Evropian. Rezoluta e PP-s që thot të njëjtën të drejtat kushtetuese dhe parlamentare të opozitës për të kontrolluar qeverinë, për të
kontribuar reformës zgjedhore. McGonigal I ka rëzuar të gjithë fasadën e Tiranës. Raporti I këshillit ambasadorve Amerikan, një raport që e kanë nxjerrë vetëm syri, shumë, a jeshtë në faqen internetit, është institucion, këshillit ambasadorve Amerikan, janë një trup temruar nga president republikan dhe demokrat, bëjnë projekte me departamentin e shtetit, dollën dhe kritikuan departamentin e shtetit, ambasadorin këtu, Kim të sajkoje, Edi Ramën, dhe gjithë shka që ka ndodhur në Shqipëri këto vite, një raport I jashtëzakonshëm, e habitshme që asnjë media nuk e ka përveç syri. Okay. Themi të marrveshja. Beleri. Themi mbledhur për marrveshje. Të gjitha këto. Shkrimet e mediave në Francë, në Itali, në Britani, të gjitha këto kanë rrëzuar makiazhin. Opozita qëndroi dhe kjo solli detyrimin e Edi Ramës për të ulur në diçka që nuk e donte. Ai e donte opozitën të marr fund. Okay. Me kryetarin Burg, çfarë I thua ti në shoqërie? Kur nuk ka kushtetut, ligje, gjykatë për kryetarin opozitës, po tjerëve t'ia hedh çelësin, I harron në qeli. Zoti Bumçi, atëherë ne do ta vazhdojmë debatin, por